Ky zëtar është mjeti vetëm që mund të deportoj në zonën e ish-kampit në Torovic. Rrëth 50 familje janë të izoluara për 6 ditësh, pasi nivelli ujt në rrug ka rritur deri në 50 cm dhe levizja është pamundur. Banorët thonë se situata është mjaft e vështirë dhe se kanë nevoja për ujë ushqime dhe bazë ushqimore për blegturin, por askush nuk është interesuar për ta. Në më gjithë që kena pa mjedh për vitin që jemi në tatash, edhe jemi izolua. Për nështë jemi kënë përmyt ma parë, në tash jemi përmytën në një mëftë kush mires, në një mëj kush, për që ajmë duart për pjetë. Jena totalisht me atë nuj. Asë njëri të shpezit, më rapa një nuk në kara, unë kam 3 hektar grunë, më të nuj, plus i anqit e plus gjënë e tjera. Rruga është të bloku me të sves dit, mund të verifikoni, mund të shihni, kjo ka fiks të pak në 7-10 cm ujë. Ne po në rrezikohet do jetë e fëmijëve me i qutë të shkolla. U i bajthire qeveris, dhe vendurën këtë popull, se lele mazdoret. Qyre ujtë që pjesh i djele vetë tjo këto, që është reale, a mëtë tonë grunë, a mëtë asullë, a mëtë tokë, a të katëronë e të rëvisë si që është shi djele ju. Populli ka me ti në rëmën, askarë njëri zjallë me të vetë jetu, prej socialista asë një. Qeveris me të vetë me thonë, a janë në ujë, fshatja është i damë jetu, banë një satë me shkuat e shpia funit, kur ka dalin në asfalt s'kanë, asë kësajt, asa nej, veç borgj vesh e moftof e më marrë gazebe e shku në spitale. Ndërkohë, nga rëshqitja masivit e malit në Torovic, janë dëmtuar 3 banesa dhe 3 të tjera janë në rrezik. Disa familje janë evakuar, ndërsa situata paraqitet mjaft alarmante. Ditën që kanë fillu shira, ka fillu fryrja dhe ut nga sipër, pas e kanë fillu burimet nga taracet e poshtë, përveç asaj që kam unë fatkesi, për momentin fatkesi kanë edhe këshit poshtë atje, sepse atë janë 24 në stop të punu, që përbunojnë, se u kora mbi shpijet atje, dhe parashiko që një të taraca dhe të binë si për shpijet atyne, nërsa për mu, ka qenë Komisioni Verifikimit dhe këta që kanë batë të emergjensë, si vijem, ka thanë, këto është e papanushme me këte situatë që jetojmë, në, përshojmë në këto, po mundohem që të evakuojmë familjen, t'i largoj, ma si bazë materiale dhe si sa ato gjanat që janë këto, ato që farë, unë e një që janë të domosdoshme, edhe pas të presh që farë të banë strukturat, ka 30 vjet që jetoj këto, nuk ka kanë një problem ja tjilë. Mirë po kjo ndoshtë ndodhë nga gryrit, nga taracimet, nga vendet ku njerëzit hapin themele, nga jetesa që bëjnë se cili me mujtë mjetu. Kjo është, por unë nuk mund të fatse asë kërkan. Si pas të dhënave më të fundit, në zonat e përmbytura në Lezhë dhe Kurbin, ka patë rënje të nivelit të ujtë me rrëth 30 cm dhe në këtë drejtim ka ndikuar ndërprerja reshjeve të shiut dhe funksionimi hidrovoreve.